Ai mirë qëto? Mai mirë, ja. Mirë dita. Mirë dita. Si jeni? Mirë, falënderit. Ai mirë? Jo, si jeni. A mujtët, është një profil një Amerikani që tashme jetër në Kosovë, po jo? Po. Edhe me familje. Është fjala për Dwayne DeYoung, një Amerikan nga Michigan, i cili ka vendos me ardhë me jetu në Kosovë, së bashku me të kanarë dhe gruja dhe djali vetë. Këtu janë adoptu me ambientin, se cili ka punë të veta, mbi gjitha, Dwayne është një ndime madhe për bizneset kosovare, cilë të ka nevoj për këshilla, sepse eksperienca e ti është shumë e madhe, se i përket fushës biznesit. Kemi një rast cilin do transmitohet në story, do kësha pas dëshirë me përmend. Dwayne ka rekomandu një fermeri ton, jo por një njeriut i cili rrit lule, ja ka rekomandu një preparat për rënjët e luleve. Me atë preparat, ato rrojt luleve tash rriten ma ndryshe, rriten format mirë, janë ma të forta, kështu që i kësha rekomandu gjithë që ka një ide biznesi me u këshilu me Dwayne, me pasë, ndoshta kanë diçka profitabile prej ti. Për ma shumë, unë dhe me po në story, këshillat e ti edhe punën që a i bënë Kosovë. Hajde, shohim që a na ka përgatit, ka gjeri. Lulet janë ato që i japin ngjyrë jetës tonë. Ato të japin një ndjenjë qetësie dhe të falin një aromë ma gjepsëse. Por që ato të jenë të shëndosha, duhet një kujdes i shtuar. Dwayne DeYoung ka vendosur që të lërë Amerikën vetëm që të ndimojnë ndërmarrësit kosovar të rrisin idetë e tyre për mes këshillave apo ekspertizës që ai mund të ofrojë. Well, right now, as in any business, we research. Për të filluar një biznes, duhet bësh shumë kërkime në lidhje me atë biznes. Ekonomin, marketingun dhe këto po mësojmë së pari kulturën dhe gjuhën, sepse ideja jone të qenit këto është se dëshirojmë të ndihmojmë ndërmarrësit e rinë me idetë e tyre që t'i rrisin ato dhe të tregojnë sukses. Ka vetëm 6 muaj që ka ardhur në Kosovë dhe po ndjehet sikur në Amerikë. Respektin dhe afërsinë e kosovarëve për amerikanët e ndjen shumë mirë edhe Dwayne. Well, there's many reasons, but I would say the first reason is that... Ka shumë arsye, por do të thëja se arsyeja kryesore është besimi jonë. Na lejon që të jetojmë një jetë të mirë dhe të shërbejmë njerëzit në mënyrën më të mirë të mundshme. Arsyeja e dytë është sepse jemi të ftuar këtu që të shohim se si mund të ndihmojmë që të rrisim Kosovën si shtet. Është një kombiri dhe ne dëshirojmë të ndihmojmë me ato që mundemi. Kosova po i duket shumë e mirë, prandaj vendosi që me vete të marrë edhe familjen. Edhe ata po ndjejnë të kënaqur me jetën dhe afërsinë e njerëzve këtu. It's great. Është shumë mirë këtu, njerëzit janë të afërt. Më kanë pranuar shumë mirë, më lejojnë kollaj të futem në grupet shoqërore të tyre. Kështu kam bërë shokë shumë shpejt. Ekspertiza dhe ndihma që Dwayne mund të ofroj po del të jetë e mirë pritur. Ky kopshtar po del të uaket për hajrin këshillave të Amerikanit. Për forcimin e rënjeve të luleve që ai posedon, kishte përdorur preparate të ndryshme. Por pasi takoi Amerikanin, edhe ky problem u zgjidh. Që nga kena përdor edhe preparate tjera për shumë që ka qenë bio, ka qenë herbagrino ose aminoacitë ndryshën për shumë. Po kjo ka ndikua shumë të bima, sidomos këto bakteret, që i nëzhvillu shumë a herë se të sistemi rënjor. Dalimi është shumë i malë, mundi me po tash për shumë. Kjo ka qenë i fidan i ri, që vinë fidanat këtë moshë për shumë. Për një periudhë shumë shkurt, mundi me po me vrejt për shumë, qërë këto njët, qëto që lizat që kanë fillu këto, që është nëzhvillu të malë. Kjo është një periudhë për 10 ditë. Ndikimi ka qenë shumë i ma. Oshtë një sen që këtu edhe gjatë pjesës tjetër, këtë i mjëllë në për saksia, ose në për tokë,
kjo prapë se prapë zhvilluat edhe jetë atë. Do më obimet që i stimulion shumë, edhe për mbrojtë e stimit rënjur për smundin. Për hak bakterive, nematodeve dhe shumë. Çfarë do ide biznesi që mund të keni dhe gjatë rrugës hasni në telashe, Dwayne DeYoung mund të jetë një konsulent i mirë në zhvillimin e idesë suaj apo zgjidhjen e problemit. Histori mirë dhe u përshtat me studion që e kemi sot edhe ditën e parë. Me vërtet. Me pas ditë që na vin këto lule të bukura, kisha marrë edhe datje. Apo më ngarku pak më shumë. Shtu të pak. Mirë, tjera duhet me marrë kur s'kemi lule në studio, kur kemi me shtu dhe pak, se plët kemi qëtash. Mirë, kur kemi dhuru diku i lule. Falenderoj shumë Angrokopin edhe Gerberin për studio në sot që na kanë zbukuru me lule për ditë pranverës. E tash erdhë koha për sport.